الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله جل شانه فلندرويم صلوات السلام اتفرشندت تونا يدرغي محمد عليه الصلاة والسلام فاميلي ستي تنقوشت شوكوت تي فيسنك دتريما ذن بياتا مسلمان تتسلي تنديكين ذكن من ديكة اسلام ديردي تنجيكيمين. Gjemat të pranishëm, sot do të shpjegojmë një hadith të pejgamberit alayhi salatu wassalam, është hadith i shkurt, por i cili ka kuptimin shumë të madh. Para se më anis hadithit, para se më ardhë këtu në xhami, një djalë i ri në Facebook, atje dhe ja nisi me pyetja hoshta. Njeriu kur bëhet xhunup, tha unë tha kur bëna xhunup, kam një tha që mos më la, bëna xhunup më gusëlla, ma nuk lahëm. Qysh tash merë gusëlla dhe nuk lahësh? Tha po është, anë, kërë bonëm gjënup, tha tanë ditën, tha merë gusëll, po nuk lahë. Kje pas ka keq kuptu gusëllin si e sho, po përgjigjen që ka i dhash ati, po du që edhe ju ta, dikush, besoj që këto mesele shumica i din, po pas ka edhe njerës që asë pja atyre njerëzive të cilët, falin ndoshta me vite fal namazaj. A i djallë fal me vite namaz, edhe meselet e gusëllit, mes me i ditë, po problemi është që ne nuk prezentojmë në këto mezhlise. Që do të, kjo është ajo tema që sot do shpjegojmë, që këto mezhlise të cilët tash jemi ulë, ne e kemi nda kohën, në më thonë kjo është një qëfar hajrati i madhë, një qëfar punë e madhë, të Allahu Gjellëshanëm, e problemi është kohën që ka ne nuk prezentojmë këto mezhlise, këto tubime, nuk ulëmi para hoxës për të imsu këto mesele, e falmi shumë prej nesh, ndoshta e pat, e falem një këndin edhe shkun, e ndoshta kanë menet jashtë, kanë menet të muri, kanë menet të banderi, edhe nuk vjen shembol me ngue dysa fjarë të Allahu Gjellëshanë, apo të pengamirët Alehi Salatu Sanë, apo për t'imsue disa mesile. Unë i thash këti djaloshit, i thash, o djallë, po thash ti, qëfar në kupton gusëll? Tha hosht, tha une e shprelaj gojen, e shprelaj hunden edhe ne që ashtu në thata në ditën. Kjo është ajo dalashlëku, nuk e di unë e pika, e kanë morë, po ndoshta edhe maherët kanë thonë gusli i vogël, gusli i madhë, kurse në islam nuk ka gusli i vogël, gusli i madhë, në islam ka gusëll, edhe ka abdest. Gusëll dhe më thonë me shprelaj gojen edhe hunden, edhe me shprelaj trupin komplet. Asë një kimet flokve, mësë me lonë pa e la. Pre të thojt, pre të flokë, dherë të thojt, me e la trupin komplet, edhe me shprelogojnë edhe hunën, kjo është gusëll. A thash ty, thash, nuk me rasë gusëll asë abdes. Abdes, po, duhet me mor abdes, kur? Se kanë thonë ulemat, edhe pengamir, alai salatu selam, mas gjënë plëkët, ka mor abdes. Po, ka mor abdes. Qysh, kur ka dosh me flejtë, që e mbëllë është bëtë gjënup, ka fletë me gjurin e vete, me një qenjën e vetë, edhe ka marrë abdes, ka fletë deri kur, deri sa ka kohë e namazit, deri sa ka kohë e namazit të sabahut, ose nëse je bëtë gjënup, mas sabahut, a lejot me nejtë, me marrë abdes, mas gustët, mund është me marrë abdes, nuk ka ujë, deri kur, deri në kohën e drejkës, nuk gudzon ti me të kalu kohë, edhe ti me kohën gjënup. Po unë e tha hoshta se kam ditë, ne e tha ta në ditë, ne e tha ndoshtë të masja si e lana. Tha shkion është ajo gabimi madhë, qka ti nuk gudzon me netë gjënup me hesë në për tokë. Munë është me netë, ulemat kanë thonë, një vakë derë sa të vere kohë e namazit. Masa se kohë e namazit ti nuk gudzon me netë, dush mu la edhe me falë namazin, se zgudzon me tikë namazit edhe ti me konë gjënup. Por qka ka abdes, për nga mirë se më kam fillim nëse ka flet me një qenë e vetë, fillim të fletë mësa, po fillim të natës, edhe pas të e ka marrë abdes edhe thot Aisha, bike me fletë, para sabahu të qëjke dhe mërke gusëll, e lajke trupin komplet. E trupi kërëllat komplet, e shpërëllat goja, shpërëllat hunda, edhe shpërëllat trupi komplet. E pas të e ta mamile ke marrë gusëll. Masë në ena, nëse vjen kohë namazit, merë abdes edhe falë namazin. A ma fillë e miqë, në më thëmë gusëllë e mire, në më thëmë duke është për lagojnë, duke është për lagundën, edhe trupin komplet, edhe pas të e ulemat kanë thonë që nëse do më falë, e merë abdesin edhe në më thëmë një i pastër edhe për shku për me falë namazin i cili është në rëndë ditës.
E problemi, si kërse e cika, problemi ku qëndronë? Problemi qëndronë se ne shumë pak lexojmë, edhe shumë pak nim, edhe na vjen marrë në herë me vetë. Na vjen marrë në herë me vetë, nëse meselet që ka janë të përdiqme, që ka meselet janë thjeshta, por kur dikush se di edhe nuk e di dhe ndoshta i shkon këtë jeta që ashtu gjunup duke net, a kjo është një mëkat i madh nëse njeriu i kalon namazet edhe ai nuk i fal namazet për shkak gjunuplukut të cilën e ka. Hadithin që ka përdu me shpjegu është, këtët për nga mirë alejhi salatu selam, këtë hadith e transmiton Enes ibn Maliki, shoki për nga mirët alejhi salatu selam. Ki hadith transmitohet në librën e Tirmidhiut, Sheikh Albani thot që hadithi është i mirë, hasen. Ki sahabi, Enes ibn Maliki, thot për nga mirë alejhi salatu selam. Edhepse këtë hadith do të shpjegoj me disa hadithe, përmboj një menë që këtë hadithi shumë më rëndësi. Thot për nga mirë alejhi salatu selam, idha më rëgëtum biriad il gjenne, fër te u. Kër të kaloni të kopshtet e gjennetit, thot për nga mirë asëm, kër të kaloni në për kopshtet e gjennetit, uleni, shfrizojeni, mjelni, shfrizojeni, hajni, pini, shfrizojeni ato kopshtet e gjennetit, sepse në gjennet ka të mira shumë. Allahu ka pregadit në gjennet ka shumë të mira, ka fryte, ka... Qka në mendja ka në gjennet? E përket qka, thot për nga mirë asëm, kër të kaloni të baqët e gjennetit, të kopshtet e gjennetit, uleni, edhe shfrizojni atë sa ma shumë, hajni, pini, shfrizojni nga të mirët e gjenetit. E tash, sahabët dhe një Resulullah, kalu, o Maria dhe gjenet, e cili e është kopsht i gjenetit, dunjos kena kopsht i gjenetit, a kemi dunjo kopsht i gjenetit? Nuk kemi, për pas, është një baqe për baqeve gjenetit, ku mes mimberit, dhe mihrabit e pejgamberit alayhi salatu wasallam hajilet të cilët kanë shkuar në haç e din thot pejgamberi sa bejne ma bejne beti u minberi rauda min riyad al janna mes shtëpisë time dhe minberit tem është një baçë prej baçëve të xhenetit. E shkoti tash le ta provon dikush me shkuë në atë kallaballok sa musliman shtihen duke shkuar më fal pse se është një baçë prej baçëve të xhenetit. Andaj njëriju kuta kuptojë si është një baqe prej baqeve gjenetit, duhet me shku me shfridzu. Hajilirët ndoshta ka 5 sahat. Nejnë në kom, ta në masjacije, deri para sabat, nejnë në kom, vetë me shku me falë bireqate, pëse është një baqe prej baqeve gjenetit. E për nga mirë alejhi salatu selam thot, nëse kaloni të kopshtet e gjenetit, të baqet e gjenetit, shfridzoheni. Sahabët kanë thot, një Resulullah, po cili jëmë shkopshti gjenetit në dunjë? Ka thonë halakatul dhikr, vendi ku përmenet Allahu Gjellëshanu, vendi ku musliman të bohën dhe përmenet Allahu, mirët ilmi, mësohet dituria, largohet i njeranca, e mëson fejen e përmenet Zotin, këto vende, tash, ku jemi ne. Këto janë ato të baqët e gjennetit. Çka musliman duhet me shfrytzu me mjel, duhet me shtryll, duhet me shfrytzu. Po për fat keq shumë pak musliman sot të shinkon ata masigni takshini vetëm që këtë radit edhe pastaj le të vazhdojnë ata punën e vete. Ama Allahu nuk ja mundson, mbajni mend, Allahu nuk ja mundson çdo kujt me dëgju fjalën e Zotit. Jo çdo kujt Allahu xhelleshani ja mundson kamt e ti me shkuë te vendet ku përmendet Allahu xhelleshani. E baqë e gjenetit, kjo është e baqë e gjenetit. Qka duhet me shfrydzue? Qka ti duhet me mjel? Pse? Se thojnë ulemat, zemra ka nevoj për dhikër, për përmenin Allahu Gjellëshanu. Ashtu së kërse ka nevoj, to ka përshi. To ka, a ka nevoj përshi? Ka nevoj, seher ka nevoj. Kër ka në dzetë, ka nevoj, to ka përshi. E qka pa në jo toke cila nuk ka shi? Me një tokë që ka nuk bjeshi, që ka bohët ajo tokë? A ka bereqet për jasë toke? Thohët, zbehet, bohët e vrajsh dhe ajo tokë. A mund është me mbjellë diçka? Nuk mund është me mbjellë. Pse se bohët e vrajsh, bohët e thot ajo tokë? E kështu është puna jonë me zemrën tonë. Nësë ajo zemrë e cilë nuk e përmindë Allahun Gjellëshanë hunë. Ajo zemrë bohët e vrajsh, bohët e fort, bohët qelik, sa dush t'im shoj, sa dush pastaj,
Këthuja ka thonë Allahu, ka thonë pengamera e zdonë me ni. Pse se ju ka bo e vrasht, e ngurt. E felajet e deberu në Kur'an, em ala kulubin e këfaluha. Thuaj, pse nuk meditojnë, nuk mendojnë rreth ajeteve të Allahu Gjellëshanu, apo zemrat e tyre kanë drina, kanë jenë botë fort, nuk depërtojnë fjale Allahu Gjellëshanu. E kjo është me zemrat e tona, qka shumica për nesh, që dhe mos, s'po habitën për e flesh që dalin, pa i mon, ndoshtë të komunë që edhe, mo, nuk mundet me hinë krije ati ilmi. Po habitën me triju, në cili e ka diturin, e ka ilmin, edhe pas taj, ku shkon, i kujtohet në 12 natës e hosh, për du një mesele me ta vetë. A kër e ka në gjami, nuk vjen me të ullë, me ullë, me të frizue, me nguhe prej fjallet Allahu Gjellëshanu, e kër shkon të shpia, e pas taj a i bon, ban që e pin qaj, e ti ki për kije, te lashe, ki probleme, apo je i zënd, a daj të vetë në Facebook, o hosh, këthema përgjigjen, këthema përgjigjen. Po du me të vetë. Pse se aje i ka qitë punë të rezi, e tash 12 natës nuk ka, e tash ti e ki obligim atina mi ju përgjish, 12 apo të njëtë natës, në telefon, apo në mesaj, apo kështu me rratë. A kur është puna që me ullë, me shfrizue, bashkët e gjenetit, s'ka vakë delë nënta që ati të bandere, nënta qoshe, edhe banë muhabet e, e kalon. Kjo është e problemi. E pas taj ti fali sa dush, fali sa dush, thuj, ka thonë Allah, ka thonë bengame, po zemrë e ti, u ka bugur. Për këtë që ka këthën ulemat, obligim i çdo muslimonit në dit, s'pa ku me da një kohë për me përmendë Allahun Gjellëshanu. S'pa ku në dit, një kohë, e ka obligim për me përmendë Allahun për me mësu nga feja Allahun Gjellëshanu. Për këtë që ka këse, zemra jon ka nevoj për me përmendë Zotin. Ka nevoj për me përmendë pejgamberin alayhis salam. Se me përmendin Allahun, me përmendin e pejgamberin, zemrat e tonë qetësohen. U itën, zemra u itët duke përmendë Allahun Gjellëshanu. Ama e zemra cila nuk e përmendë Allahun, a e zemrë thot, zbehet. A e zemrë bot që li guri, e pastaj ti sa du shfuk i gurit uj, po nuk bje, nuk mbjell, nuk qetë fryta, nuk qetë bereqet. E kështu është me ato zemrë të cilët nuk e përmendin Allahun Subhanahu wa Taala. Po ashtu të për nga mirë alehi salatu sallam e një hadith tjetër me në kalzu vlerën në këtire të bimeve, se njëri ju i cili vjen edhe e le kohën, e ndonë kohën e ti, i le punë të dënjohës, vjen edhe ullët për me nguhe fjallën e Allahot, fjallën e për nga mirët alehi salam, për me bo tahmid, për me thonë elhamdulillah, subhanallah, la ilaha illallah, për me përmendë Allahun Gjellëshanu, thot për nga mirë alehi salatu salam, i cili këtë hadith e transmiton e Ebu Hurejra, hadith i gjinën e muslimin dhe Tirmidhiun, thot e la jek audul kaume, jedhkuru në Allah azza wa gjell, thot gjdo popull, gjdo grup i cili ullet me një vend edhe përmendin Allahun Gjellëshanu, vetëm natë popull, natë vend, Allahu Gjellëshanu i qonë me laqët e rëthekojnë atë mezhlis, edhe natë mezhlis, natë të bim, Allahu Gjellëshanu e lishon mëshirën e ti, e lishon qetsin e ti, edhe Allahu Gjellëshanu i përmend tek aj. Allahu e përmend filonin, me emër. Jo ti e përmend, ti këtë në dështën e përmend me Allahun, ama Allah me të përmend kjo është punë e madhe. Allah të përmend me emër, me mbi emër. Filoni është ullë në të mezhlis edhe banë dhikër. Ku të me laqët? A nuk është kjo sevapi ma? A nuk është kjo punë e madhe që Allah me të përmend ty, të me laqët, të vetja ti me të përmend emërën ty? Po kjo është i punë e madhe që ka musliman sot me shumë për nesh nuk ja dim atë vlerët. Shikoni këtë një hadith, është hadithi shumë më rëndësi, është hadithi madhë, është hadithi gatë. Këtë hadith e transmiton muslimi dhe Buhariu, thot për nga mire alehi salatu salam. Inna lillahi me laike. Allahu Gjellëshanu ka me laqe special. Jetu fu nefi turk. Ata me laqe që Allahu i ka zgedh, ato me laqe e kanë vetëm një punë, një vazife e kanë. Ato me laqe hecin apër tokë, shëtitën apër tokë. Qka bëjnë?
shikojnë se kush për e tyre e përmendë Allahun Gjellëshanu. Cili vend përmendët Zoti, cili vend përmendët Allahu, bohë të dhikër, bohë të spi, e vendi maj mirë se gjamia për mu bohë të spi, për mu përmendë Allahun Gjellëshanu nuk ka. E ku ata e shofi me një vend ku përmendët Allahu Gjellëshanu, atëre fe i dha wajidu, kaumen jetë kurun Allah të na adehu. Atëri i thirin me laqet, hajde një se e kina gjithë një vend të sigurët. I thirin kret me laqet që ka konë qilë dhe në tokë, edhe rëthekojnë këtë tubim, këtë mejlis, dherë me kratë e tyre, thotë për nga mira a.s. dherë në qilë, e rëthekojnë me laqet përmi me laqet. Dherë ku, dherë në qilë, thotë e rëthekojnë, edhe i kaldojnë Allahu Gjellëshanu hum. Edhe atërë Allahu Gjellëshanu i pytë. Qka bajnë ata njerës? Qka veprojnë? Që ju e pas një rëthekuat të bim, me la që ti thojnë, o Allah, ata e përmendin Allahun Gjellëshanu. Ata bajnë elhamdulillah, thojnë. Ata thojnë subhanallah. Ata thojnë la ilahe illallah. E përmendin Zotin. Atër Allahu Gjellëshanu i pytë me la qëtë. E pse ata e kanë pa Allahun që ata me e përmend, me e lavdru, me e madhru Allahun? Me laqet i thënë, o Allah, pa ata nuk e kanë pa. Allahu i pytë ata me laqet. Po ta këshin pa ata Zotin, njerë atë me laqet i thënë, o Allah, pa ata njerës ta këshin pa, të këshin pa ty, ata shumë ma shumë të këshin përmend. Nuk të këshin nëzirë nga goje duke thënë, la ilah illallah, la ilah illallah, la ilah illallah. Atër Allahu Gjellëshanu papi pyt me laqet, Allah e din, po vetëm që i me konë dëshmitar ata para Allahu Gjellëshanu të të në kiametit. Allahu papi pyt me laqet, po ata qka kërkojnë për meje? Me laqet i thënë, o Allah, ata kërkojnë për teje gjennetin. Allahu i pyt prap me laqet. Pse ata e kanë po gjennetin që kërkojnë gjennet për meje? Me laqet i thënë, o Allah, ata nuk e kanë po gjennetin. Po ta këshin po gjennetin, shumë ma shumë këshin kërku për te, që ti të babasht nasip gjennetin. Atër Allah u prap i pyt me laqet dhe i thot, a kërkojnë për me e mi imbrojt ata dishka? Me laqet i thojnë, o Allah, ata kërkojnë për te e mi imbrojt nga gjennemi. Allah u pyt dhe i thot, a thu val ata e kanë po gjennemin që lipin për me e mi imbrojt? Me laqet i thojnë, o Allah, o Zot, ata nuk e kanë pa gjenemi, se ta këshin pa gjenemin me sy, ata shumë ma shumë këshin kërku që ti mi imbrojt nga zonë i gjenemit. Atërë Allahu Gjellëshanu, thot, unë e krenohëm ma ata njerës. Krenohëm ma ata njerës të cilët janë ullë e përmendin Allahun. Inni këtë gafër të lehëm, unë atyre njerëzive va kon falë gjunahët. Une, atyre njerëzit va kon falë gjënahat. Me laqet i thënë, o Allah, po është bërë një person gjami, nuk ka orë për me ngu fjallin e Zotit. Po ka orë me një sebeb, me një pun. Ka orë një pun, ka një Allah zhveresh, me dikant që ka është prezent. U është e prit e qoshi. Ama është mrejna në gjami, është mrejna në të rethin ku përmenet Allahu Gjellëshanu. Atërë Allahu Gjellëshanu, thot edhe atina, thot ja kon falë gjënahat. Edhe ati, ja kon falë gjënat. O gjëmat të praneshëm. Njëri ju, kur vjen këto mezhlise, nuk është punë e madhe, nuk është punë e vogël me të përmendë Allahu Gjellëshanu. Nuk është punë e vogël me Allahu Gjellëshanu mu krenu me prezencën tënde të me laqët. Se funi funit, momentin që ka ti je ullë këtë gjami, i ki me laqët, e ki qëtsin, e ki duan e melaqeve, qka ta melaqe të bëjnë dua për ty. O Allah, dhe i ku, dhe qka ti, dhe i gjamije. Allah, melaqe të bëjnë dua dhe duke thënë, o Allah, falbu, o Allah, më shiroj, o Allah, jepu. Nuk kon shpun e vogër dhe melaqe të në të përmend, me emrë, me mbi emrë. Se këto me në këtë vend, ulemot, thënë, momentin qka njëri ju dhe engonë, ullet dhe përmendë Allahun, edhe opo ullet dhe ngronë një fjallë, një ajet, një hadith. Qka banë? Zemrë e ti që të sohët. Veshë i ti nuk dëgjën më haram. Syri i ti nuk shef haram, se me dalë ndoshta kime po haram, kime ndëgju në qartme. Këto mezhlise, këto vende, këto tubime, qka mund është me bu? Vetëm për qka? Vetëm e ngu fjallën Allahu Gjellëshanu.
Edhe veshi jo qetësohet këto momente, 20 minuta, 25 minuta veshi jo qetësohet. Syri jo qetësohet, pushon. Pse se nuk shef haram. Dora jote pushon dhe sepse nuk bën haram. Goja jote pushon sepse nuk fol fjalë këqija, ngon. Edhe koma jote pushon për shkak se ki ardh me një vend për me ngu fjalën Allahu xhelleshanu. Pejgamberi alayhi salatu wassalam, një ditë për ditëve del në xhami, thot Muawije radiallahu anhu, thot pejgamberi alayhi salatu, një ditë për ditëve del në xhami dhe i shikon shokët e vet. Ishin mbledh në xhami, edhe duke përmend Allahun xhelleshanu dhe i pyet: "Ma ajlesakum? Çka ju shtyni juve që keni ardhur për me netë në xhami?" Mas namazit, ka kohë namaz, mas namazit. Thot i thënë sahabët janë Resulullah. Wallahi ma ajlesana, nuk na ka shty me ulën këtë xhami për pas islami, për me përmend Allahun xhelleshanu. Për me i përmend që Allahu neve na ka bo hidajet, na ka ullzu, na ka drejtu. Për me i përmend të mirat e Allahut neve na ka dhonë. E pejgamberi alayhi salatu wassalam e din këtë punë. Edhe thot: "Wallahi Allahu ma ajlesakum ila hadha." Thot, a pasha Allahu xhelleshanu që nuk ju ka shti diçka tjetër përpos kjo përmendje Allahut, me përmend Zotin, me përmend pejgamberin alayhis salam, me çu salavat me pejgamberin alayhis salam, me thon elhamdulillah, la ilaha illallah, subhanallah. Thot, ja Rasulullah, wallahi thot ma ajlesana illa hadha. Thot, wallahi, jo pejgamberi Allah, nuk na ka ulë këtu për ne, Allah zhverash, për ne tregti, për ne, vetëm na ka ulë neve islame për me përmend Allahu xhelleshanu. Ata pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, wallahi thot, nuk po du juve për me ju nënshmu, po këtë moment erdhi Xhibrili alaihi salam dhe më tha, fa akhbarani anna Allah azza wa jalla yubahi bikum al malaika. Më erdhi Xhibrili alaihi salam dhe më tha, Allahu xhelleshanu krenohet me këto njerëz para melaçeve. Edhe bëju selam atyre njerëzve. Që ata që janë ul e përmendin Allahun, Allahu gëzohet para melaçeve. Allahu xhelleshanu. Kjo xhamat nuk është punë e vogël, kjo punë. Kjo mezhlisi, dhikri, përmendja Allahun xhelleshanu. Po problemi është se ne nuk ja dim vlerën, nuk ja dim kimetin. Thot Ubej Wakit el-Lejthi radiallahu anhu, Allahu është qoftë i kënaqur me te. Thot bejnama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisun fil mezhlis. Një ditë për ditëve pejgamberi alayhi salatu wasallam ishte ulur me një mezhlis, me një tubim, erdhën tre persona, tre veta, dëshin me ul, njëri tha ul në rreth për me ngue, për me bo, për me madhru Allahun, për me thonë elhamdulillah, tjetër i erdhmore dhe ul mas, në fund, apo ul jashtë, a i treti tha, kaloj, tha, e la, tha, tubim, tha, shkoj. Pejgamberi alayhi salatu wasallam, ki thot, ki sahabi, thot pasi e mbaroj për nga mirë a.s. në ligjeratën atë fjalimin, edhe ju drejtu njërzive dhe ju tha, e dini shembullin atyre tre vetave të cilët erdhen? Njoni tha u hull në të bim me ngu fjallën Allahot, u afru nga fjallën Allahot, edhe Zoti tha u afru nga aj. I dyti tha erdh, edhe i erdh more mu afru nga të bim edhe u largu, edhe Allahu xhelleshanu i erdhi marrë dhe e largoi atë njeri. I treti tha u largu tha nga tubimi edhe Allahu xhelleshanu e largoi. Shikoni, sa më afër Zotit, Allahu është më afër ty. Fadhkuruni thot Allahu xhelleshanu adhkurukum. Përmendni mu që unë t'ju përmendi juve. Nëse ne përmendni Allahun xhelleshanu dhe Allahu kam na përmend. Nesullah fenasihum. Ata e harun Zotin, ja kthin shpinën Allahut, edhe Allahu xhelleshanu i harroi ata. Kjo matematikë thjesht është. 1 plus 1 bën 2. Përmend Allahun që Allahu më të përmend ty. Nëse ti nuk e përmend Zotin, ta di se edhe Allahu nuk ka më të përmend ty. A ne kena urdhë për Allahu xhelleshanu dhe na thot: "Ja ju alladhina amanu udhkuru Allaha dhikran katira." O ju të cilët i keni zonë besë Allahu xhelleshanu. Përmendni Allahu me një përmendje të shumta. Kjo është urdhër Allahu neve na urdhon që ne ta përmendim Allahun, që Allahu xhelleshanu na përmend neve.
e kush nuk e përmend Allahun xhelleshanu, thot Allahu subhanahu wa taala, nuk kur i cek cilësitë e munafikave, thot la yadhkurun Allah illa qalila. Thot munafikët janë ata të cilët nuk e përmendin Allahun vetëm se pak. E tash e jona është në ta marrni dhe ta zgjedhni cila është më e mira. A më e mira është më e përmend Allahun apo më së më përmend Allahun xhelleshanu? E dobija i cili e përmend Allahun, çka ka dobi, inshallah këto pika do t'i shpjegojmë nesër me lehen Allahu xhelleshanu. Elusim Allahun xhelleshanu që këto dobime Allahu t'i rrethekon me melaçet. Elusim Allahun xhelleshanu që këto njerëz të cilët janë këtu xhami, Allahu më va fal gjunat, inshallah s'bashku në xhenetul firdaus Allahu na ban nasib. Elusim Allahun subhanahu wa taala që gjunat tona, ata të cilët i dim dhe ata të cilët nuk i dim, Allahu më kfret na ban këtë ditë Ramazanit. Allahu xhelleshanu të na pranon duat e tona, lutjet e tona, punët e mira, Allahu të na regjistron në librat e tona ditën e kiametit. Dhe fjala e fundit e jonë është wa akhidawan, alhamdulillahi, rabbil alemin, al-fatiha.